Pas më shumë se 20 vitesh, rikthehet Njerëz dhe Fate, vazhdimi serialit të parë shqip. Si është ndjerëni në shoqërimin kësaj here? Kjo ka qenë një nga gjërat që është punuar fort për ta rikthyer, edhe nuk është se ka qenë një gjë e momentit, po është ka qenë diçka e menduar kohë më parë, edhe është dashur kohë që të vinte momenti dhe të bëhej realizueshme. Sigurisht e kam patur me shumë dëshirë rikthimin e Njerëz dhe Fate. Ka qenë një nga gjërat me të cilat un kam nisur karrierën time. Kur mendoj për Njerëz dhe Fate, më mbledhen shumë gjëra. Dalja ime e parë, filmi im i parë në ekran. Jam bërë e njohur nëpërmjet ekranit, pavarësisht se kam studiuar për teatrin. Ishte diçka që fliste për një realitet shqiptar. Ishin ditët tona, jetët tona, ato gjëra që shqetësonin moshën tonë, familjet tona. Dhe një rikthimi kësaj gjëje do ishte një gjë shumë e bukur. Dhe sidomos po të vazhdonte, po të ishte serial, por u bë pamundur për shkak të financave që dihet, vështirësia për realizimin e një filmi janë financat, por të paktën arritëm që ta bënim një film. Në këtë rikthim jam unë dhe Flori, Daja dhe disa personazhe të tjerë që jo pjesë të familjes, që kanë qenë Xhema edhe Bedria. Pastaj pjesa tjetër janë pothuajse personazhe të rinj. Është edhe Toni, që Toni ka qenë diçka episodik, po themi, në pjesët, ka qenë shoku im, po Toni që luhet nga Getjan Zeneli, por në këtë rast është bashkëshorti im në film. Një pyetje që është bërë shpesh është, a do të jetë Robert Drenika pjesë e filmit? Ai jo, për fatin ton të keq, edhe të filmit, Robert Drenika nuk është pjesë, kjo ishte zgjedhje e tija, që mendoj që do ndihet goxha në film mungesa e tij. Mendon se do ketë të njëjtin sukses? Do doja shumë të kishte të njëjtin impakt edhe të njëjtin sukses. Është e vështirë, kuptohet, sepse flasim në vite të ndryshme dhe në kohë të ndryshme ku dhe teknologjia ka avancuar, platformat dhe televizionet kanë avancuar, por mendoj që sidomos për ata nostalgjikët që e kanë përjetuar në atë kohë, ato kanë përshtypjen do ta shijojnë. Uroj shumë. Ne si profesionistë kemi atë frikën edhe të rikthimit edhe gjithsesi bëjmë ato firot tona, nuk flasim me shumë superlativa. Ja lëm momentit të parë dhe si do përjetohet dhe si do përcillet publik, po uroj vërtet që të ketë një impakt po thuajse si që ka patur në vitet kur është transmetuar për herë të parë Njerëz dhe Fate. Era, personazhi juaj, çfarë metamorfoze ka pasur në këto vite? Era është bërë nën e dy fëmijëve. Filmi nis me lindjen e vajzës së Erës, djalin e katër vitur. Dhe është bërë dhe me një vajzë dhe nuk është se ka flitet shumë në lidhje me zhvillimin nga ana profesionale apo në karrierë të Erës, sepse duke qenë se ajo sapo ka lindur vajzën detyrimisht duhet të merret me vajzën, por është një support shumë i rëndësishëm i vëllait të saj Florit, i cili ka ato problematika të cilat kanë nisur në këtë film aty ku mbetën tek serit e para. Rikthehemi 22 vite më parë, ku përjetove një kulm që në nisje të karrierës. Si e kujton atë kohë? Unë kam qenë me xhirime në Pogradec, kur është dhënë pjesa e parë, seri e parë Njerëz dhe Fate, dhe të nesmen, kur unë kam dalë në Pogradec, më njifte të gjithë Pogradeci, më ndalonin të gjithë në rrugë. Ka qenë një emocion shumë i bukur, kuptohet me moshën, mua më duke një gjë shumë e madhe, sepse unë edhe vetë fitimi audicionit për të qenë pjesë e serialit më duke një gjë e pabesueshme, por më mësova pak nga pak me atë ndjesinë të qenit e njohur edhe pjesë e çdo familje, nëse do mund ta quaja kështu, nëpërmjet serialit. Për një kohë shumë të gjatë të kanë quajtur era Njerëz dhe Fate. Edhe kolegë të tjerë të serialit, po ashtu emri rolit i ka përndjekur për shumë gjatë. Si e përjeton një aktor një situatë të tillë? Më vjen mirë. Dhe po të them që edhe sot më thonë era, dhe pas taj thonë se unë era të njof, i të më s'ka problem se dhe era nuk më vjen keq, më vjen mirë dhe më trisë dhe era, është ndjesi shumë e bukur. Të kryon atë ndjesinë të qenurit shumë familjar me njerëzit. Por po suksesit si aktore, në atë kohë, ishe gjithashtu një ndër vajzat më të bukura të ekranit.
Gjitha jo vëmëndjet të shionte apo të bezdiste? Varet në që mënyrë të vinte vëmëndja, deri në çpik ishte, nëse kthehej në bezdisje. Kuptohet, ka patur momente që edhe jam bezdisur, po ka patur momente që më shpërkthelur sedra pse jo. Duke qenë se në atë kohë nuk ishte rrjete sociale, si e shprehnin fansat gjitha të pëlqim? Ah, ndalonin në rrugë, merrnin autograf. Madje më ka ndodhur një episod shumë i bukur, para disa vitesh, mos them 2 vjet përpara, kam qenë në Korçë. Kishim një seminar në Korçë dhe një nga gazetarët që punonte në RTS Korça më thot kam një surprizë thot. Dhe kur ulemi në drekë mbasi mbaruam aktivitetin, më vjen dhe më tregon një autograf të cilin unë ja kisha dhënë asaj para 20 e ca viteve kur ajo ishte shumë e vogël dhe kishte parë serinë Njerëz dhe Fate. Shumë ishku i ndëronin të kishin zemrën e aktores Eni Jani, por zemra jote zgjodhi profesorin e Akademisë Arteve Genc Fuga. Çfarë kishte speciale tek ai? Genci ishte shumë qytetar, ishte shumë i sjellshëm, ishte tepër kavalier në mënyrën se si të trajtonte dhe si komunikonte me vajzat në përgjithësi, me gratë në përgjithësi. Këto ishin disa nga ato gjëra që mua më kanë tërhequr vëmendjen në fillim. Edhe një gjë tjetër, më pëlqenin shumë duart, kishte duar, ka duar shumë të bukura dhe mënyra dhe manjera se si komunikon me duart më tërishte shumë. Genci është shprehur se në fakultetin e prindërimit, Eni më jep mësim mua. Çfarë stil prindërimi ke zgjedhur për vajzat? A, kjo është një nga gjërat më të vështira që mund të ketë një nën, po themin, që ose të ta shikoja thjesht në këndvështrimin e nënës. Por nuk është se kam formula. Mendoj që çdo gjë varet nga momenti dhe nga situata dhe duke patur gjithmonë parasysh karakterin e fëmijës, duke mos lënduar dhe duke respektuar edhe atë mënyrë se në të cilën funksionon. Nuk dua të luaj atë nënën e sert apo autoritare, përpiqem shumë që të ruaj një marrëdhënie si shoqe me to. Jeti mami aq komode sa mund të flasin lirshëm me ty? Jo vetëm unë, po edhe babi. Madje ka momente që zgjedhin t'i flasin me babin, gjëra që përgjithsisht vajzat mund t'i bëjnë vetëm me mamin. Cila është pyetja më e sikletshme që të kanë bërë ndonjëherë? Para dy ditësh, vajza e vogël më tha, nëse juve do të divorcoheshit, do të martoheshit me persona të tjerë. Kjo ka qenë pyetja më e sikletshme që e kam dhe shumë të freskët të cilën më ka bërë vajza. Vajzat gjithashtu kanë edhe një motor të madhe nga martesa e mëparshme e Gencit. Si është marrëdhënia e tyre? Po, kanë një motor të madhe e cila quhet Fiona dhe kanë një marrëdhënie të mrekullueshme bashkë. Fiona nuk është se është në Shqipëri, është me studime në Gjermani, është kuptohet, është shumë e madhe nga to, por kanë një marrëdhënie shumë të dashur, do thoja, me njëra tjetrën. Nuk shihen shpesh për arsye se ajo është larg, por komunikojnë me të dhe me zore presin komunikimin me të. Kanë një komunikim, më pëlqen shumë marrëdhënia që kanë me njëra tjetrën. Eni, çfarë raporti ke me kurimin e imazhit? Nuk i kam raportet fare të mira. Nëse do mbonit nga 1 deri tek 10, me zor shkoj tek 5. Gjithashtu, ke dhe një fizik shumë të mirë. Çfarë bën për ta mirëmbajtur? Sa aktive je? Me thënë të drejtën, e para që do theksoja është genetike. E dyta, unë në periudën kur unë kam qenë në 8 vjeçare, kam qenë klasë fizkulture, që nënkupton të 2 orë në ditë unë i kisha gjimnastik, se ishte shkollë gjimnastike. Dhe ajo dashur pa dashur më kthye në normalitet dhe unë nuk rria dot pa krijuar lëvizje. Dhe duke qenë se unë nuk i kam mundësit për të ndjekur dhe për të vajtur në palestër, unë çdo gjë të mundshme e bëj në këmbë, çdo lloj lëvizje që kam. Çdo lloj aktiviteti që kam, nuk përdor makinën, edhe më së shumti mund përdor biçikletën, që dhe atë në mënyrë sportive, po përgjithsisht eci. Kur gjej hapësira dhe kohë të lirë, përpiqem të bëj edhe ndonjë ushtrim në shtëpi.